Shkodra vjen prej një jave të jetë nën pushtetin e motit të keq, teksa gjetorëve të fundit është rritur sipërfaqe e përmbytur nga uji, duke shkuar në 1400 hektar. Zona më problematike është ajo në njësinë administrative Ana e Malit, ku aktualisht llogariten mbi 1100 hektar tokë nën ujë. Rruga e Obotit e bllokuar dhe ujësjellësi i Oblikës janë jashtë funksioni, ndërsa 15 banesa kanë prezencë uji në obore. Ana e Malit, e cila është më e prekur. Kryeplaku i fshatit Obot, Gregor Pema dhe kryetari i njësisë administrative Arben Ceni fajsojnë shkarkimet nga hidrocentralet për përmbytjet, ndërsa akuzojnë qeverinë se i ka braktisur duke mos ofruar asnjë ndihmë për banorët. Lumi buna nga shtrati, del vetëm nga shkarkimi nga hidrocentralet. Nuk ka as prinje, as licen, as dri që nxerë lumin buna nga shtrati. Unë jam i kryeplaku i vjetër, jam 73 vjeç. Kam po situata, ma situatet më të sëtë, më të njesë, më të mas njesë. Kja është shumë e rënume, edhe shumë e keqe. Dy ditë puni dhe centralit me a falë zorës më tërë. Se mërë me miliona. Unë e di se atë ujë që ka rrëthrujt jema në ko valut. Valut është në kjo se shteti ko më në gry. Por një në qirejnë në lapasën. Në vërbëj, në hovin rrugë mëllë. Por situata nuk duket as pak optimiste, pasi të dhënat nga kesh tregojnë se tre hidrocentralet në Lumin Drin janë pranë pikës maksimale. Në Fiers, niveli është 193.5 metra ose 2.5 metra larg kuotës maksimale, ndërsa në Koman, niveli ka arritur në 174 metra, apo vetëm 1 metër larg kuotës maksimale. Nga hidrocentrali i Vau të Dejës, shkarkimet janë 303 metër kub për sekond, disa herë më të larta nga prurjet që aktualisht llogariten në 50 metra kub për sekond, duke sjellë përmbytje të mëdha në zonën e Nën Shkodrës dhe të Lezhës. Deri më tani kesh nuk ka dhënë sqarime nëse do të hap portat në Fiers dhe Koman, çka do të sjellë të rëndim të situatës edhe më shumë. Problemet nga reshjet raportohen edhe në bashkinë Vau i Dejës, ku aktualisht janë 10 fshatra pa energji elektrike, si edhe disa rrugë rurale të bllokuara. E bllokuar në qarkun e Shkodrës mbetet dhe aksi i qafthorës tek pjesa e tuneleve për shkak të ortegëve të dëborës.